Nuk ka dyshim që njëri prej konkurentëve më të dashur të publikut në Përputhen 2 ishte Bruno Shemsho. Bruno është një djalë shumë sharmant dhe shumë i sinqert. Ai kishte takime debate të shumta brenda emisionit dhe gjithnjë ishte i arsyeshëm në vendimet që merrte. Për të qenë hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Ai në fund të edicionit filloi një lidhje me Ana Xhinin, me të cilin edhe u largua nga emisioni si çift. Po lidhja tyre nuk zgjati shumë dhe ata u ndan. Ndarja tyre u përfol shumë dhe u përcjell me thumba të ndryshëm ndaj njëri tjetrit. Së fundi ish konkurrentja Iriada, e cila ka postuar një video ku na fut në dyshime të gjithëve. Ajo dëgjoi duke ju thënë djegësve se a dëshironi të u tregoj djalin. E pastaj shfaqet Bruno në video. Se a ka diçka mes tyre apo vetëm shoqëri, mbetet të shihet.